Nuk nguroi të shkoj në Vienë parë të frontit. Presidenti Ukrainas Volodymyr Zelenski vizitoi pa paralajmërim ushtarët e tij të martë në zonën ku po zhvillohen betejat e ashpra me rusët. Prezenca e parit Ukrainas habiti ushtarët, të cilët i dekoroi me çmime guzime. Dijeni që ju frymëzoni të gjithë shoqërinë tonë. Dijeni se ky nuk është vetëm Bahmut, është një simbol, kalaja Bahmutit. Ne nuk duam që flamujt rus të qëndrojnë në rënojat e fortesave. Tekse Zelenski po tenton të forcojë moralin e ushtarëve të tij, njëjtën gjë po përpiqet ta bëjë edhe presidenti rus Vladimir Putin. Edhe ai dha çmime për krerët e emëruar nga Moska të katër rajoneve të Ukrainës që Rusia i aneksoi në shtator. Tani Rusia po përballet sërish me sfida të tilla. Ushtarët, oficerët dhe vullnetarët po tregojnë shembuj të shquar të guximit dhe vetmohimit në vijën e parë të frontit. Ushtria Putinit ka intensifikuar stërvitjet me Bielorusin, shtet ky që Ukraina po pretendon se po planifikon sulme kundër shtetit të tyre.